vendimi për të shkelur në mënyrë flagrante rregullore në parlamentit, e cila u garanton në nenën e saj 110.4 garanton debatin për programin dhe përbërjen e këshillit ministrave, pra garanton debatin për përbërjen e këshillit ministrave, është një akt i pashembullt, është një dhunim flagrant i të drejtës së deputetit për debat në këtë parlament. Është një vendim i cili merret në kuadrin e monizmit të plot të vendosur nga mazhoranca e drogës dhe krimit. Në këtë rast unë duhet t'i them Edi Rams se çfarë do lloj xhakete që të veshish dhe të xveshish, asgjë nuk të heq ty qyrkun e vjedhësit me të dhe ti kërkon të mohosh deputetve të drejtë dhe fjalës vetëm se në rast se do flistin, do faktorin shqiptarve se padrinoja i Arben Ahmetajt e ka emrin të ndërbegu Edi Rama. E ka emrin të ndërbegu Edi Rama. Pra na i zoj, kryetare, në emër të ligjit të këtij parlamenti, hap debatin siç parashikon rregulloria dhe mos përdorni arbitraritetin. Ky është çështja e djegësve, është një problem themelor, madhor. Mos të mendojë Edi Rama se duke i shpëtuar gjykimit këtu në parlament do t'i shpëtoj dot gjykimit në sheshet dhe rrugët e Shqipërisë. Unë ju garantoj se kur jo.